vet, prej shpirtit vet, sepse i ka 66, nuk i ka 80. Po t'i kishte 80 deputet, apo menon që kish fol Albin Kurti me dikon prej partive opozitare? Këtë e dim sigurt se nuk këtë e jo. dim sigurt se nuk. Jo, unë s'kisha fol. Po. Kur i ki 80 deputet, do të thotë e zgjedh kryetarin e parlamentit, e konstituon parlamentin, e zgjedh qeverinë, edhe e zgjedh presidentin, presidenten, pse me fol me ata? Po që kjo është loja e demokracisë. Do të thotë, edhe këta ma herët i kanë pas tri pushtetet, po tash, unë kur pi ni dë, që jo nuk bën mi pas tri pushtetet, pse more nuk bën mi, mi pas tri pushtetet? Po, nëse qytetarët kanë votu mi pas të trijat, nëse ti ki votat... Po nuk kanë votuar për t'i po, pasur të trijat. Nëse, qata e thash nëse. E tash, ky nuk po mund me dalë prej lkurës vetë, të thot, që me thonë na i kem 66, ka thonë 100 herë, po s'i kem 80. Masi s'i ki 80, ky ka negociu 12 ditë me partitë opozitare. Po s'mund që po them unë mshef tash më na diçka. Në fund, na po dojmë me pas me pas presidentin nga partia jonë, po të foli për PDK-n, edhe po të foli për LDK-n. Po dush me dhon emën, me thon po bre pe dojmë X-in si president, edhe jena në rregull. Partia tjetër me thon pe dojmë Y-in, apo që i shkon edhe më e mirë, që tri partitë opozitare shqiptare me dal me një kandidat. Me dal me një kandidat, i kanë 40 e sa vota, 40 e sa deputet, mm -hmm. edhe atëherë loja është serioze. Se unë kam folë edhe te ju në mënyrë në mënyrë të humorit. Do të thotë që janë ofru vetë persona që mos mu blloku uh, zgjedhja e presidentit bona une. Po ofrona une si president, unë kam folë me emën me mbiemën, po. që bre pe propozojmë Tomë Gashin që jam une, po du me qenë president, do të thotë që veç me pas një kundërkandidat. Po ajo është humor, për shkak se me qenë Tomë Gashi president, Doruntina, po. apo kush do, duhet mi pas 30 nënshkrime të deputetëve. Kur i ki 30 nënshkrime dhe del, thotë, që ku i kam në qëtu 30 emna, atëherë jena okej. Edhe kushtet për me qenë president, presidente, është ai komisioni që i vlerëson, 35 vjet, edhe janë do kushte tjera me qenë shtetas i Kosovës, do të thotë kushte formale që secili i plotëson, thujas. Mirë po, për me qenë, pra po them serioz, mm -hmm. jo me bo humor me qytetarët e Kosovës, pa nënshkrime nuk je kandidat. E mu vetë ofru, e mu vetë largu, e nëse më propozojnë, kisha dash me qenë president, Kurti... besoj që çdo dytin shqiptar me vetë, po. do mu bo president, ose kryeministër, ose naj post tjetër. Po do të me nxe karrikën, do të me punu shumë, do të me taku qytetar, me jau mm -hmm. sqaru uh, plan programin, çka e ki për zhvillim, edhe prapë po them për mu është diçka e keqe që ka ndodhë, për shkak se ato që Albini e ka kry super mirë, prapë po them, kushtimisht po them, nëse qeveria Kurti 2, ama nëse, nuk ka punu bash kurgjë heq, po ta ka kthy sovranitetin e pjesës ma të, ma të mirë të vendit tonë që është veriu i Kosovës që është rreth 20 e sa përqind, mm -hmm. ku e kemi Trepçën edhe po. Ujmanin. Edhe atëherë krejt këto probleme politike, krejt këto uh, u menaxhu mirë, do thotë edhe sulmi terrorist, dy sulme Serbisë, fatkeqësisht e humbëm një polic tonin, mirë po edhe bashkësia ndërkombëtare në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës na ka dhënë dritë të gjelbër qysh mu marr me terrorista. Duhet veç mi vra ose mi arrestu e mi çu në burgje ku janë. Nuk ki punë me terrorista ndryshe, se s'ulesh tavolinë me ta. Edhe nuk pati kurrfarë probleme. Tash, as Amerika s'merret me veriun e Kosovës, sepse u shliru ma në fund nga bandat kriminale sërbe. Edhe Albini, do të thotë, e ka me Kurti 3 për zhvillim ekonomik, për zhvillim të Kosovës, që mos mu marrë se kur e ki, kur ki shumë probleme, e heq problemin ma të madh, jo ma të voglin dhe merresh me probleme ma të vogla. E tash me ardhë në këtë situatë, që na s'paku edhe një 2-3 javë kena me fol, do të thotë për vendimin e gjykatës kushtetuese, po. do të thotë që erdhi kjo masa e përkohshme, po më duket, tani edhe atje, po më duket aty qysh, nashta jam gabim, shpresoj që jam gabim, na nuk pe dojmë na shqiptarët shtetin e Kosovës qaq sa duhet me dashtë. Do të thotë, për shkak se një pjesë e madhe i kqyr veç interesat personale, edhe kur fol, do të thotë kur fol me qytetar të thjeshtë, do të thotë, shka po del për mu, shka për mu, po shka është e përbashkët, është e vlefshme, se edhe kultura, kultura e qytetarëve të Republikës Kosovës edhe gjithkund në botë është jashtë derës shtëpisë. Na se fshijmë oborrin do të thotë tonin po, po, po si të dalim në asfalt jo. Mbrana shtëpisë ki privatësi, bën çka të dush se privatësi. E, e mu po më duket që kemi nashta edhe degjenerime, ku me di çfarë, s'po menoj psiqike, që nuk jem tu e dash shtetin tonë, sa kemi menu që kemi me dash pas çlirimit para 27 vjetëve nga Serbia. Unë kam menu, po do ma të meqëm se unë kanë menu ma shumë se une, që a kemi ymër me u çliru najherë prej Serbisë, edhe e përjetum. Unë kam menu që s'kena nevojë as me pas ku me di sa polici, kuptimin e mbajtjes rendit, sepse kena me dash njëni tjetrin, e tu e dash njëni tjetrin, kena me dash shtetin e Kosovës shumë ma shumë, për shkak vujtjeve që i kemi pas. Po për që shqiptarët bëhen qështu, do të thotë që dojnë me dek mas pushtetit, këta s'e kom paramenu kurrë. E përmendet, do të rikthehemi edhe një herë tek.